Nga nesër fillon shpërndarja e 4 milion dozave të vaksinës Johnson & Johnson, e treta e miratuar për përdorim emergjent në Shtetet e Bashkuara. E fejuara gazetare të vrarë Jamal Khashoggi kërkon dëshkimin pavonesë të princit Saudit Kuroro si personi që urdhëroi vrasjen e gazetarit. Donald Trump i rikonfirmon rolin si figurë qendrore e Partisë Republikane dhe lë të kuptohet se mund të rikandidojë në 2024. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikën e jashtme, Josep Borrell, u kërkon forcave politike në Shqipëri të sigurojnë që në listat e kandidatëve për zgjedhjet e 25 prillit të kenë njerëz me integritet. I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, fillon sot një vizitë 3 ditore në Prishtinë që synon rifillimin e bisedimeve pas formimit të qeverisë së re të Kosovës. Nga nesër fillon shpërndarja e vaksinës së tretë miratuar për përdorim emergjent në Shtetet e Bashkuara. Sipas një zyrtari të lartë administratës, rreth 4 milion doza të vaksinës Johnson & Johnson do të jenë në dispozicion prej mëngjesit të smartës, krahas dy vaksinave të miratuara më parë, ato të kompanive Pfizer-BioNTech dhe Moderna-s. Vaksina përdoret me një dozë të vetme dhe është 85% efektive kundër smundjeve të rënda, shtrimeve në spital dhe vdekjeve nga COVID-19. Ajo ofron mbrojtje edhe në vendet ku po përhapet varianti i Afrikës së Jugut. Pas miratimit në dhomën e përfaqësuesve, vetëm me mbështetjen e ligjvënësve demokrat, paketa e ndihmës ekonomike për pandeminë e koronavirusit e presidentit Joe Biden me vlerë 1.9 trilion dollar tashmë do të kalojë për shqyrtim në Senat. Presidenti Biden bëri thirrje për unitet në Senat në miratimin e projekt ligjit që këtë javë pritet të testohet nga senatorët e të dyja forcave politike. Shkalla e infeksionit me COVID-19 po bie në Shtetet e Bashkuara dhe qeveria ka dhënë miratimin për përdorim urgjent të një vaksine të tretë, por rënja ekonomike vazhdon. Paketa e ndihmës ekonomike për koronavirusin e presidentit Biden me vlerë 1.9 trilion dollar synon të ndihmojë të papunët së bashku me distriktet shkollore në vështirësi dhe industritë e goditura rënd. Projekt ligji u miratua në dhomën e përfaqësuesve vetëm me mbështetjen e ligjvënësve demokrat. Tani ai kalon për shqyrtim në Senatin me 100 anëtar, i cili është i ndarë në mënyrë të barabartë midis demokratëve dhe republikanëve, me nën presidentën demokrate Kamala Harris që mund të hedhë votën përcaktuese në rast të një votimi të barabartë në linja partijake. Projekt ligji i cili përfshin pagesa direkte prej 1.400 dollarësh për shumicën e amerikanëve nuk mund të humbasë mbështetjen e asnjë senatori demokrat, por jo të gjithë demokratët janë të unifikuar mbi ato që përmban projekt ligji. Disa prej tyre këmbgulin që propozimi për rritjen e pagës minimale në 15 dollar në orë të jetë pjesë e versionit përfundimtar të projekt ligjit. Unë e mbështes rritjen e pagës minimale në projekt ligjin për COVID-19, sepse ajo është një pjesë e madhe e rimëkëmbjes ekonomike. Njerëzit që vuajnë më shumë nga paga minimale dhe pasojat e pandemisë janë punonjësit e domosdoshëm. Shumë prej tyre janë gra dhe po marrin paga shumë të ulëta, tha senatorja demokrate Maisie Hirono. Disa senator demokrat dhe republikan po sugjerojnë që në vend të rritjes së pagës minimale direkt në projekt ligj, ata mund të bëjnë gjëra të tjera si përjashtimin nga lehtësira tatimore për korporatat që nuk rrisin pagat. Megjithatë, republikanët në përgjithësi argumentojnë për një paket stimuluese ekonomike më të fokusuar. Projekt ligji thjesht nuk është i fokusuar. Ne kemi biseduar me presidentin dhe njerëzit e tij për këtë, por nuk kemi marrë asnjë përgjigje për një qasje më të përqendruar mbi çështjet reale të kujdesit shëndetësor dhe çështjet ekonomike që janë urgjente, tha senatori republikan Rob Portman. Udhëheqësit demokrat duan që projekt ligji të miratohet deri më 14 mars, kur skadojnë përfitimet e tanishme të papunësisë. Nëse miratohet, paketa ekonomike do të jetë raundi i 6 i ndihmave nga qeveria federale gjatë pandemisë. Sot e fejuara e gazetarit të vrarë Jamal Khashoggi kërkojnë dëshkimin pavonesë të princit Saudit Kurorës Muhammed bin Salmani si personi që urdhëroi vrasjen e gazetarit. Javën e kaluar Shtetet e Bashkuara bën publik një raport të agjensive të zbulimit ku thuhej se princi Kurorës kishte miratuar vrasjen e gazetarit në konsullatën saudite në Turqi. Në raport thuhej se nuk do të kishte gjasa që Jamal Khashoggi të ishte vrarë pa miratimin e princit. Administrata e Zotit Biden njoftoi kufizimin e lëshimin e vizave për 76 shtetas të Arabisë Saudite.
Ish-Presidenti Donald Trump sulmoi politikat e Presidentit Joe Biden dhe rikonfirmoi rolin e tij si figura qendrore e Partisë Republikane në Konferencën e Veprimit Politik Konservator në Florida, që u mbajtë dielën. Ishte fjalimi I tij I parë I rëndësishëm pas largimit nga detyra. Ai lat kuptohet, por nuk konfirmoi se do të rikandidojë në 2024. Nuk ishte dyshim se kë shikonin si idhull të pranishmit në Konferencën Konservatore të dielën në Florida. I'm here to support. Unë jam këtu për të mbështetur presidentin Trump plotësisht. Ai është presidenti më I mirë që kam parë. Aktiviteti vjetor, zakonisht një platformë për të nxjerrë në pa idet konservatore, këtë vit ishte përqendruar tek Donald Trumpi. Duke braktisur traditën që ish-presidentët qëndrojnë jashtë politikës, zoti Trump sulmoi pasardhësin e tij, Joe Biden. Joe Biden ka pasur muajin e parë më katastrofik të çdo presidenti në historinë moderne. Administrata e tij ka provuar se është kundër punësimit, familjes, kundër kontrollit në kufi, energjisë grave dhe kundër shkencës. Presidenti Biden shkoi të dielën në kishë me familjen në qytetin e tij të lindjes në Delaware. Shtëpia e bardhë nuk I kushtoi rëndësi fjalimit të zotit Trump. We're not going to spend too much time here. Nuk do të shpenzojmë shumë kohë të merremi me presidentin Trump, ish-presidentin Trump. Zoti Trump lat kuptohet, por nuk e konfirmoi se ai do të kandidojë përsëri në vitin 2024. Ai e bëri të qartë se synon të ruaj kontrollin mbi partinë, megjithëse u kritikua nga disa republikanë për rolin e tij në nxitjen e trazirave të 6 janarit. Njerëzit po thoshin se unë do të krijoja një parti të re. Ne kemi Partinë Republikane, ajo do të bashkohet dhe do të jetë më e fortë se kur më parë. Unë nuk do të krijoj parti të re, tha ai. Zoti Trump përsëriti kërcënimet ndaj ligjvënësve republikan që ai konsideroi jo aq besnik, përfshirë ata që votuan për ta akuzuar atë. Ai nuk përmendi trazirat e Kapitolit dhe përsëriti pohimin e rrem se ai fitoi zgjedhjet. Kjo do të thelloj përçarjet brenda partisë, thot drejtoresha e projektit Republikan për llogaridhënie Olivia Troy. Republikanët po përpiqen të gjejnë kandidat që përfaqësojnë përpjekjen për të punuar për të mirën e Amerikës, të bëjnë atë që duhet për vendin, të punojnë me demokratët, në kontrast me këtë përçarje toksike dhe urrejtje që ekziston tani. Konferenca që zakonisht mbahet në Washington ishte këtë vit në Florida, një shtet me kufizime më të lehta për Covidin. Shumë të pranishëm nuk respektonin protokollet shëndetësore. Një gjykatë në Paris shpalli fajtor sot ish presidentin francez Nicolas Sarkozy për korrupsion dhe shfrytëzim të postit dhe dënoi atë me një vit të burgim dhe 2 vjet me kusht. Politikani 66 vjeçar, I cili ishte president nga viti 2007 në 2012-ën, u dënua për përpjekjen për të marrë në mënyrë të palishme informacione nga një gjykatës I lartë në vitin 2014 në lidhje me një veprim ligjor në të cilin ai ishte I përfshirë. Është hera e parë në historinë moderne të Francës që një ish president dënohet për korrupsion. Pandehurit e tjerë me zotin Sarkozy, avokati dhe miku I tij I vjetër Thierry Herzog, 65 vjeç, dhe gjyqtari tashmë në pension Gilbert Azimbert, 74 vjeç, u gjetën gjithashtu fajtor dhe morën të njëjtin dënim si politikani Sarkozy. Përfaqësuesi I lartë I Bashkimit Evropian për Politikën e Jashtme Josep Borrell tha sot se të gjitha forcat politike në Shqipëri duhet bëjnë të pamundurën të sigurojnë që në zgjedhjet e 25 prillit listat e kandidatëve të kenë njerëz me integritet. Ai bëri këto komente gjatë një konference të përbashkët përshtyp me kryeministrin Edi Rama në Bruksel në përfundim të mbledhjes së Këshillit të Stabilizim Asociimit BE Shqipëri. Sipas tij, kjo është kyçe për treguar se vendi dëshiron të vërtet luftojë korrupsionin. Duke ju drejtuar udhëheqësve dhe partive politike shqiptare, ai shtoi se integrimi evropian duhet të jetë një objektiv I përbashkët dhe se kërkohet angazhimi të gjithëve për të pasur dialog konstruktiv. Polarizimi I skajshëm në vizoja I nuk është shenjë pjekurisë politike, nuk I shërben vendit, pasi pengon progresin e tij dhe nuk është në interesin e qytetarëve shqiptar. Këshilli I Stabilizimit Asociimit vlerësoi gjithashtu ecurinë pozitive të reformave në Shqipëri. Kryeministri Edi Rama u shprehi kënaqur që Komisioni Evropian vlerëson se vendi I tij ka përmbushur të gjitha kushtet për nisjen e bisedimeve për anëtarësim. Në Shqipëri, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim nënshkruan sot një marrëveshje përmes së cilës ata përcaktojnë linjat kryesore të bashkëpunimit mes tyre në rast të një fitore në zgjedhjet e 25 prillit. Demokratët do të hyjnë në zgjedhje me një listë përbashkët me 12 partitë tjera opozitare, ndërsa LSI-ja do të garojë vetme me një listë të sajën.
Po sot, kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Ilirian Celibashi, i bëri thirrje të gjitha forcave politike në vend që t'i dorëzojnë sa më parë listat e kandidatëve e të mos i lënë për afatin e fundit, më datë 8 mars. Korrespondenti i Zërit Amerikës Arman Mero njofton. Pak muaj pas zgjedhjeve të 2017-s në përfundim të cilave doli në opozitë, Lëvizja Socialiste për Integrimi u bashkua Partisë Demokratike dhe forcave të tjera të djatha për t'i dhënë jetë frontit të bashkuar opozitar me synim rrëzimin e qeverisë së kryeministrit Edi Rama. Sot pas 4 vitesh, dy forcat kryesore të opozitës firmosën një marrëveshje për objektivat e përbashkët në drejtimin e vendit në rast të fitoreje në zgjedhjet e 25 prillit. Për Kreun Demokrat Luzim Basha, marrëveshja e sotme shënon hapin e parë të një udhëtimi të përbashkët për të ndryshuar Shqipërinë, siç u shpreh ai. Koalicioni ynë, Partia Demokratike dhe Alianca për Ndryshim dhe Lëvizja Socialiste për Integrim ka bashkuar të gjitha forcat për të garantuar që 25 prilli të jetë dita e ndryshimit. Nga ana e saj, kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi, ndërsa foli për një ditë historike për të dyja partitë, theksoi se ato do të angazhohen të punojnë së bashku pavarësisht dallimeve. Ne si LSI dhe PD do të vijojmë të jemi dy entitete me identitetin e tyre. Do të vijojmë që në kohëra mund të kemi dhe kundërshtime për politika të caktuara, por zotohemi se do të gjejmë gjuhën e përbashkët, të bashkëpunimit dhe të punojmë fort me njëri tjetrin, duke vendosur gjithmonë përpara interesin e Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Në zgjedhjet e 25 prillit, demokratët do të paraqiten me një listë përbashkët kandidatësh me 12 partitë të tjera të vogla aleate, ndërsa LSI-ja do të garojë e vetme me një listë të sajën. Sipas tekstit të marrëveshjes, një zgjedhje e tillë është bërë për të realizuar një përfaqësim të plotë dhe sa më gjithë përfshirës politiko-elektoral dhe kurorëzimin e fitores së opozitës në zgjedhjet e 25 prillit, saktësohet në tekstin e dokumentit. Të dyja forcat angazhohen gjithashtu të respektojnë shtyllat themelore programore të të dy partive respektive në qeverisin e ardhshme, ndërsa shpjegojnë se përfaqësimi në të gjithë nivelet e qeverisjes së ardhshme do të realizohet proporcionalisht mbi bazën e rezultatit zgjedhor. Ndërsa të gjitha forcat politike dhe koalicionet janë regjistruar pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, të hënën e ardhshme s'ka dorë afati për regjistrimin e kandidatëve. Kreu KQZ-s Ilirian Celibashi bëri sot thirrje për dorëzimin brenda afateve dhe jo në momentin e fundit të dokumentacionit të kandidimit, ndërsa disa ditë më parë ai ishte bashkuar thirrjeve të përfaqësuesve të komunitetit ndërkombëtar që në lista të përzgjidhen kandidatura me integritet. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. I dërguar i posaçëm i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, fillon sot një vizitë tregtore në Prishtinë që synon rifillimin e bisedimeve pas formimit të qeverisë së re të Kosovës. Analistët në Prishtinë thonë se qeveria e ardhshme duhet të mësojë nga ngjecet e deritanishme të çojë përpara çështje që janë interes të vendit. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Sheo. I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, fillon sot vizitën tredicion në Prishtinë, prej nga më pas do të shkojnë në Beograd në një përpjekje për rifillimin e bisedimeve ndërmjet të dyja palëve, më njëherë pas formimit të qeverisë së re të Kosovës. Bisedimet pushuan në vjeshtin e vitit të kaluar për shkak të zgjedhjeve në Kosovë që mbajtën më 14 shkurt. Zyrtarët e Bashkimit Evropian që presin rifillimin e tyre pas themelimit të institucioneve të reja të Kosovës janë shprehur të shqetësuar me deklarimet e kryetarit të lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti lidhur me bisedimet që nuk do të jenë përparësie punës së tij. Analistët në Prishtinë thonë se qeveria e ardhshme e Kosovës duhet të mësojë nga ngjecit e qeverive të kaluara në procesin e bisedimeve dhe duhet të çojë përpara temat që janë në interes të vendit. Kjo qeveri i ka numrat, e ka legitimitetin, e ka forcën politike që ndoshta qeveritë e tjera nuk e kanë pasur, dhe kjo është një plus, kjo është një avantaz shtesë për këtë qeveri që të shtyhet përpara më fuqishëm në këtë proces, gjithmonë duke pasur parasysh interesat e shtetit dhe disa tema të cilat nuk negociohen. Prandaj duke ditur që jemi tani kemi një qeveri të re, nuk ka një presion siç ishte në administratën e kaluar amerikane me zotin ambasadorin Grenell, duhet që të kemi një qartësim të procesit, po dhe një pozicionim të qartë të Kosovës. Kjo nuk do të thotë që ne duhet të ndalim dialogun, por ne duhet të shohim atë si një proces afatgjatë dhe ta planifikojmë se të tillë, jo duke u planifikuar hap pas hapi dhe duke dalë diçka e re pra ad hoke dhe duke vepruar në atë drejtim. Analistët thonë që qeveria e ardhshme duhet të ketë një platformë për mënyrën e zhvillimit të bisedimeve të ardhshme me Serbinë dhe nuk presin që ato të vazhdojnë një lloj sikurse nga qeveria para rendse.
Nuk mund presim që ajo të vazhdoj aty ku kam betur me diskutimin, pra tema fundit ka qënë të drejtat pronsore që janë diskutuar dhe nuk mund presim që qeveria kurti me një herë tani do futet brënda ati procesit të diskutoj ato. Shme se prishme që kjo qeveri dhe dojtë të reformatoj ato, të jaja atë dorën e vetë dhe të të bëj këtë pa tjetër në diskutimin dhe me Zotin Lajçak. Një qasje e bashkëdyzuar, bëjë edhe shëba, dhe një qasje strukturuar e Kosovës, ka shri këtyre dy superfuqive, do të krijonte një incentiv të re në dialog për Kosovën, por edhe Kosova duhet të krijojë si pozicioni, se që të qetë tema për para dhe ndoshta të kërkojnë edhe ndonjë afat, por ndonjë tim të saktuar, por ndonjë marveshën që nuk është zbatuar nga pala sërbe, dhe të mos jemi gjithmonë ne ata në defanziv, ku vihemi në kritik për mos zbaktimin e marveshëve të saktuara. Shtetet e Bashkuara, që janë mbështetëset kryesore të pavarësisë së Kosovës, në disa raste ditëve të fundit theksuan se mbështesin bisedimet Kosovë-Serbi të mundësuara nga Bashkimi Evropian dhe presin një marrëveshje gjithëpërfshirëse normalizimi që do të qënte në njëje të ndërsjellë. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Maqedonia e Veriut sot ka filluar regjistrimin elektronik të diasporës, ndërkohë regjistrimi brenda vendit do të fillojë më 1 prill. Vendi nuk ka zhvilluar një proces të tillë që nga viti 2002. Nga Shkupi njofton korrespondenti ynë Isak Ramadani. Pas 19 vjetësh në Maqedoninë e Veriut do të bëhet regjistrimi i popullsisë, një proces që këtu më shumë se statistikor shikohet si politik dhe kjo për shkak të mosdurimit të her pas hershëm midis dy komuniteteve më të mëdha të nxitur nga partitë politike, por dhe për shkak të përcaktimeve kushtetuese që një komuniteti me më tepër se 20% t'i jepen më shumë të drejta në aspektin e përdorimit të gjuhës amtare, arsimin dhe përfaqësimit. Sot regjistrimi ka filluar online vetëm për diasporën, për faqësit diplomatike dhe konsulore jashta dhe disa kategori brenda vendit, si të burgosurit e të pastrehet. Kjo do të zgjas deri më 15 mars, ndërkohë kategoria e tyre të cilët ndodhen jashtë për studime apo për arsye personale më gjatë se 12 muaj, do të mund të regjistrohen nga data 1 deri më 21 aprill. Edhe regjistrimi deri më der brenda vendit do të mbahet nga 1 deri më 21 aprill. Enti i statistikave ka përgatitur një aplikacion për regjistrimin online të diasporës. Drejtori i Entit të Statistikave, Apostol Simovski, thot se aplikacioni është funksional, nuk ka pengesa dhe se mund të regjistrohen të gjithë shtetasit jashtë vendit. Procesit i kanë paraprirë debate dhe kritikat shumë të sidomos nga opozita Maqedonase në krye me VMRO DPMNE, e cila ka nisur një fushat për mbledhjen e nënshkrimeve të qytetarëve për shfuqizimin e ligjit të ri të censusit, rrjedhimisht dhe bllokimin e tij. Partia e cila vlerëson se pushteti ka një marrëveshje për nxjerrjen e shifrave, megjithatë nuk u bën thirrje mbështetësve të saj për bojkotim. Ata të cilët e bojkotojnë censusin gjobiten me 300 euro. VMRO-ja kërkon të shtyrjen e procesit për një vit për shkak të pandemisë. Ndërka që pozita shqiptare, përkatësisht Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa, bëjnë vërejtje lidhur me statusin si banor jo rezident për të gjithë mërgjimtarët, të cilët mund të mos jenë kthyrë në vendlindje brenda 12 muajve, por ata dërgojnë remitanca dhe paguajnë taksa në Maqedoninë e Veriut. Autoritetet thonë se ligji dhe procesi janë sipas udhëzimeve të Agjencisë Eurostat të Bashkimit Evropian. Si pas regjistrimit të vitit 2002, Shqiptarët përbën 25.16% të popullsisë, Maqedonasit rreth 64% dhe komunitetet tjera përbënin përqindjen e mbetur. Enti shtetror i statistikave jep të dhëna për rënjen e natalitetit në vend, ndërsa vitin e fundit, sigurisht për shkak të pandemisë së koronavirusit, është shtuar vdekshmëria. Vetëm në 10 vjeçarin e fundit, sipas vlerësimeve të Bankës Botërore, nga Maqedonia e Veriut janë larguar mbi 400.000 shtetas në kërkim të një jete më të mirë në Evropën Perëndimore. Sipas pritjeve të ekspertëve, numri i banorëve rezident nuk do të kalojë 1.600.000. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani. Gjirokastra, qyteti me vlera historike i mbrojtur nga UNESCO, po përballet me një të ardhmë të paqartë dhe të zymt, nërsa pandemia ka dëmtuar pritshmëritë që qytetit kthehej në një pikë tërheqëse për vizitorët. Banorët janë shqetësuar nëse bizneset e tyre mund të mbijetojnë kësaj situate. Zhvillimi i turizmit dukej si një ëndër që u bë realitet për banorët që jetonin në qytetin historik të Gjirokastrës.
Pas renovimit të qendrës së qytetit, ku ndodhen 200 deri 300 shtëpi të vjetra tradicionale, në shpatet poshtë kalas së shekullit të 13, shumë banorë kthyen pronat e tyre në bujtina. Ata shpresonin të mirëprisnin turist për të shijuar bukuritë arkitektonike të qytetit, punimet me dorë dhe kuzhinën e shishme. Më 2019, në qendër të qytetit, ofroheshin 700 shtretër për vizitorë. Në atë kohë ishte pothuajse pamjaftueshme për 120.000 turistët që vizituan qytetin më 2019. Shumica vinin nga vende të huaja si Italia, Polonia, Franca dhe Spanja. Kishte edhe pak vizitorë nga SBA-ja, Kanadaja dhe Australia. Por pandemia e koronavirusit që filloi vitin e shkuar ndërpreu zhvillimin e kësaj industrie. Përgjatë viteve, nga 2016 dhe deri në 2019, vetë pazari ka pasur një interes dhe nga investimet e qeverisë edhe të organizatave të huaja për rehabilitim të territorit të tij. Dhe mund të themi që bumi ka arritur në 2019, ku neve kemi pasur shifra të vërtetuara prej 120.000 vizitorësh, kryesisht këta në përqindje më të madhe të huaj. Pazari i vjetër tani është boshatisur, sikur edhe kalaja që ndodhet në krye të qytetit. Të njëjtin fat ka psuar edhe Muzeu i Arteve dhe i periudhës së luftës së ftohtë, që ruan kujtimet të Shqipërisë së drejtuar nga diktatori komunist Enver Hoxha deri më 1991. Dyqanet janë të mbushura me suvenire, bluza, pundore, perde, shilima dhe veshje tradicionale. Bizneset lokale mundohen të promovojnë zonën në internet, ndërsa bizneset e vogla janë më të goditurat. Pastaj botërisht dihet që pandemia e stopoi lëvizshmërinë, qarkullimin turistik të individëve. Dhe kjo ndikoi vërtet shumë të paktën për këtë tremujor nga marsi deri në qershor ka pasur një ndikim shumë të madh, pothuajse shumë biznese pezulluan aktivitetin e tyre. Hysen Kodra është pronari dy bujtinave në qytetin historik që mbrohet nga UNESCO. Ne deri në vitin 2019 kemi qenë pothuajse shumë mirë, ishim pothuajse në ngritje. Dhe në 2020 që do kishim shumë para rezervime, domethënë për 2020, dhe filluan të anullohen të gjitha. Dhe në fundi nga qeshori, koriku, pastaj filluan punonin me shqiptarë, nuk punonin me të huaj. Manjola Bici ka një dyqan të vogël në pazarin e vjetër, ku shet çajra të ndryshëm dhe bim lokale. Ajo ka një rënje të shitjeve për 60%. Turistët lokal që vizitojnë Gjirokastrën nuk kanë ndikim të njëjtë në ekonominë e qytetit. Të varur tek vizitorët lokal, zonja Bici dhe fëmijët e saj përpiqen të përshtaten, ndërsa qeverisë i bëjnë thirrje për ndihmë duke ulur taksat. Shpresojmë që me vaksinimin të fillojnë lëvizjet dhe të vinë turistë, por gjithashtu edhe turistin vendas, ne po mundohemi të përshtatim biznesin. Unë konkretisht kam përshtatur biznesin tim produktet për turistët vendas dhe shpresoj që ky vit jetë pak më i mirë se 2020. Me shpresat e mbështetura në vaksinimin që ende është në fazë të hershme, zyrtarët shpresojnë që projektet e riparimit së shpejti të fillojnë të paguajnë dividend, me turistë të rinë që kthehen pas pandemisë. Gjashtëdhjetë vite më parë, presidenti John Kennedy nënshkroi një urdhër ekzekutiv për të krijuar Korpusin e Paqes, një organizatë vullnetare ndërkombëtare për të promovuar paqen dhe miqësinë. Materialin na sjell më shumë ollësi. Ideja lindi 6 dekada më parë. Ishte presidenti John F. Kennedy që parashtroi programin dhe perspektivën e të rinjve amerikanë, jo vetëm për të shërbyer krah për krah me qytetarët e vendeve të tjera, por edhe për të mësuar prej tyre. Veçanta është se për antarët e Korpusit Paqes nuk ka pag, ata do të shkojnë jashtë vendit dhe do të jetojnë në të njëjtin standard si njerëzit e vendeve të tjera. Do të kalojnë aty 2 deri në 3 vjet duke i kushtuar një pjesë të jetës së tyre paqes dhe forcimit të lidhjeve mes njerëzve në të gjithë globin. All over the globe. Për disa kjo ishte një ide e guximshme në atë kohë. Por pas 60 viteve, qëllimi është realizuar, thot Ellen Price, drejtori i muzeut dhe bibliotekës presidenciale John F. Kennedy.
It's been a fantastic idea. Ka qenë një ide fantastike, fal punës së palodhur të vullnetarëve dhe punës madhe të vendeve pritëse. Mendoj se qëllimi si një strategji fatgjatë për të promovuar paqen dhe miqësinë ka qenë kryesisht i suksesshëm. Në 60 vitet e fundit, rreth 241.000 vullnetar të korpusit paqes kanë shërbyer në më shumë se 140 vende në mbar botën, thot drejtoresha e përkohshme e korpusit paqes Carol Span, e cila vënë duke gjithashtu larmin e moshave të pjesëmarrësve në program. Mosha e vullnetarëve të korpusit paqes varion nga 20 deri në 85 vjeç. Pjesa më e madhe e tyre janë në të 20-at, por kur shërbeja si drejtore e programit në Malawi, kishim një nga vullnetarët më të vjetra në atë kohë. Ajo ishte 82 vjeç dhe plot energji. Zonja Span ishte 26 vjeç kur vendosi të shërbente në korpusin e paqes në Rumani. Ishte 3 vjet pas rënjes komunizmit. Disa njerëz ishin mosbesues, thot ajo, por ishte një përvojë që i ndryshoi jetën. What happens with many volunteers is you go into Peace Corps with a certain world. Shumë vullnetar kur hyn në korpusin e paqes kanë një pikpamje të caktuar për botën apo një lloj besimi se pse gjërat janë ashtu siç janë, por ndërsa punon dhe jeton me njerëz që janë ndryshe nga ty, fillon të bësh pyetje dhe mëson për atë që ka ndodhur aty, përse gjërat funksionojnë ndryshe dhe përse njerëzit kanë vlera të ndryshme si rrjedhoja e asaj që kanë përjetuar. Duane Matthews ka shërbyer me korpusin e paqes në Malawi nga vitet 2013 në 2015. Ai është nga Little Rock i Arkansas dhe nuk ishte udhëtuar kur më parë jashtë vendit. When I got to Malawi, kur mbrita në Malawi, ishte një tronditje e madhe kulturore. Java e parë ishte e tmerrshme, por kur më duhet të largohesh nga korpusi i paqes, u përlota. Ishte zgjedhja më e mirë që kisha bërë në jetën time deri në atë moment. It was the best choice I made in my young adult life up to that point. Ndërsa ishte atje, ai shërbeu si këshilltar i shëndetësisë në komunitet dhe punoi në shumë projekte. Një nga më të rëndësishmit për të ishte sigurimi një grant i gati $7,000 për të ndihmuar në ndërtimin e një qendre rinore, projekt për cilën kontriboi gjithashtu edhe vetë komuniteti, thot ai. Komuniteti dhuroi 30% të shumës që na duaj, dhuroi tokën, një pjesë të krahut punës dhe disa materiale të ndërtimi. Në fakt na mbetën fonde për shkak të kontributit të komunitetit. E dinim që ky projekt do të ishte i qëndrueshëm sepse ishte komuniteti që e donte atë. Chris Destish shërbeu në Guatemala nga viti 2018 në 2020. Ai tani është një rekrutues për korpusin e paqes. Jetova në një komunitet të vogël Mayan. Ka rreth 2000 njerëz në atë komunitet dhe unë jetova me një familje indigjene Mayane prej tre brezash, e cila ishte vërtet e mrekullueshme, shumë kaotike por shumë e dashur. Chaotic but very loving. Ndërsa ishte atje, ai bashkëpunoi me Ministrinë e Bujqësisë së Guatemalës për një program të zgjerimit rural. Punova me ta për të dhënë trajnime për të rritur kapacitetin e fermerve rural të komunitetit Mayan. Qëllimi ishte të shtonim kapacitetin e tyre për të rritur bim ushqimore dhe në atë mënyrë të ulim pasigurinë e ushqimit, keq ushqyerjen dhe urin. Vullnetarët thonë se morën mësime dhe aftësi që nuk do të kishin mundur t'i mësonin, po të mos kishin shërbyer në korpusin e paqes. Këto ishin materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, në YouTube dhe Facebook. Natën e mirë.